Sigurisht ishte një ndeshje me disa pamje, ku pamja parë e fillimit ndeshjes deri në 45 minutën e parë u interpretuam mirë, shkuam drejt asaj që kërkonim, arritëm të shënuam. Por pjesën e dytë mendoj që të gjithë gabuam, nuk e vlerësuam si duhet pjesën e dytë dhe gabime të gjithë gabuam nga i pari deri i fundit gabuam dhe mendoj që ndeshja nëse nuk vlerësohet maksimalisht humbet. Humbet dhe unë mendoj që gabuam ndoshta që kemi unë i pari nga ana e mentalitetit. Ne duhet kuptojmë që nëse nuk luftojmë për ndeshjen, nëse nuk e vlerësojmë deri në minutën e 94, atëherë nuk fitojmë dot ndeshjet. Ndeshjet janë të vështira, ne dinim që strukturim lumi është shumë ekip i fortë në fushën e saj. Arritëm të zgjidhim situatën në gjysmën e ndeshjes dhe nuk ditëm të menaxhojmë situatën nga ana mentale gjatë gjithë ndeshjes. Të vjen keq që një rezultat pozitiv sot do shkurtonte edhe më shumë diferencën duke parë që rivali për titull ka gabuar në transfer. Ky është i gabim që kemi bërë sot sepse ne nuk e kuptojmë situatën ku ndodhemi dhe mendojmë që kur bëjmë mirë gjithçka ka mbaruar. Jo, ne duhet ulemi me këmbë tokë dhe duhet kuptojmë që ne nuk kemi asnjë alternativë tjetër vetëm të ecim përpara sepse shkëndija u ka ndërtuar për të bërë sukses. Sot kemi gabuar thjesht nga mentaliteti, sepse në qovë se ne nuk do kuptojmë këtë situatë, atëre do vazhdojmë të japim oksigen kundërshtarëve që kemi parë të majë largësinë. Kjo është e që kam një keqardhje, por sigurisht gara vazhdojmë të jetë gjatë dhe do vazhdojmë të ftojmë.